gjithmonë. Sa prej jush e majnë men shkollën? Bravo! Po zyshat i majnë men për mirë apo për keqë? E pra, si e nga të lëcudit se pas kam lonun mbresa të ishë në zonësit e mi. Isha i ditë në Instagram të pa i video. I video këso, centros, si bojnë centros me tri në gjyra. Pa, kur më delat të si për i njoftim që ishë në zonë si im dhe live, kjo është bo VIP, kjo. Po, do thoni jo si është bo. Hajde më no, dijet e shirë si bojnë VIP-at gjithë ditë në Instagram. E ne, hyna me pa live-in, kur kjo e vu një resi doli emri im, e më shkrune me drejtojt personalisht. O, Zysha, gjallë qeke? O, hapa veshët unë, unë jom lutë zotit mi Zysh, që ti të rësh si kokra mollës e nësa vite, që të plasësh gajnati për famën time. Hapa në sythash, pëse do të plasën gajnati për famën e këti, e të më kapi nati mu, e ti shkruj. Vip, vip, pa mos i e mo shumë rip. Ha! Edhe fillun komentusat, o ta ka bo Zysha dis, o ta ka bo Zysha dis, e këm pëton live mu që të ma kthej disin. Zysh ti thu që unë jom rrip, po se unë flas me pip, po Zysha meret me loqe, se mu... Me legojen, se kur dite Zysha si rimoesh pjalla loqe, ti zdishe me lidhë shkurin. E ti hypi nati këti, e të më thotë mu, jetë në folë keqë, o Zysh, jetë në folë keqë, ke për ta hongër, ku ti boti si i forte. Mu, qa kam për të hongër u më, e di qa të bëjë unë ty, apo ja? E di ti, qa të bëjë unë ty? Qa, qa të thash? A të thash të bësh, punosh fort? Po, a ke nejtë pa gjumë që të punosh fort? Po, a u munove fort? Po, he pra, qa të bëna ja këtë të bëna, ti duhet jesh mirë njohës me mu. E di që meriton ti? Të të hequn nga Instagram i fare, që ti më s'kesh motiv për të punu fort e për të njët vip. Jo, Zysh, a mund keqen, t'luta mos më hish nga Instagrami, se nuk do kem motiv edhe i not që të bojmë e ndë ma shumë vip. E të më fillojnë mu, sa zemrat kuqe, sa të bukra ishin. Kur të fillojnë, shtohen followersat. U dojgjin boxin nga kërkesat, e! Do ti që mu më përqeo fama? Po, edhe kom venos, i herë një avë, kom për të bo lidhje live me një nga ishë studentat. Nëzonsat, mo. E ne, po, ato qypa janë, qypa kanë për të metë, po, mu kanë për të më dhonë famë. Shifna në Instagram! Shifna në Instagram!